në një vend ku opozita kërkon zgjedhje të lira të ndershme, edhe nuk bën vetë zgjedhje, unë nuk e kuptoj si mund të vish në qeveri, si kërkon të vish. Është njësoj, sikur të dali Rama, edhe thotë, di ç'keni po, ky kandidati që kemi ne përballë Berisha nuk është i denjë, është non grata, nuk e regjistrojmë fare për dën zgjedhjen, se s'kemi ç'e duam, se ne prap fitur jemi, se qytetarët neve na duan. Ç'e duam ne këtë? Ky është mentalitet, zotëri, ky është mentalitet që ka opozita sot. Tani të sulmosh protestën e qytetarëve, kjo është harakiri, kjo është vetvrasje publike. Zonja Gjyli tha unë jam dakord me mungoj dhe falënderimi publik nga zonja Gjyli, në emër të zonjë Gjyli, po dhe të majorancës, zoti Rama s'ka dalë akoma ta falenderoj. Nuk ka dalë akoma ta falenderoj. Ishte qëndrimi. Është shumë pozitiv. Doktori ishte po thuaj që Rama ka prit ta falenderoja unë dhe pastaj ta bënte Rama. Jo, mungon nga Rama, ju e falenderuat të them Rama si kreu majorancë ta falenderoj. Pra, mbas falënderimit tim. Paqja mes jush ishte e brisht, nuk ishte solide. Unë po them ta falenderoj publikisht, dali kryeministri me një VKM për shkak. Zoti Berisha thotë ne do bëjmë një fond sovran që të heqim non gratën Berishës, e kupton, një fond sovran që të ose të loboj, ose të kemi politikë. Në asnjë moment që janë kundër protestës apo jo, ka ndonjë deklaratë zyrtare nga Partia Demokratike që janë kundër protestës? Po ç'ishte ishte kjo sot? Ata thonë që ne sekretari i përgjithshëm foli. Investimit. Sekretari i përgjithshëm i quajti të Sorosit këta apo jo? Kam gabimur apo jo? Tashi që ka derivime. Derivime sekretari i përgjithshëm i partisë? Që ka derivime. Sekretari i përgjithshëm i partisë është derivim? Jo një sekond. Po dhe zoti Braçja doli dhe tha që aty ka përfaqësues Partisë Socialiste. Në terma që votues Partisë Socialiste. Ka dhe votues, ka dhe pjesëtar të Sorosit mund të ketë. Mund të ketë edhe dirigjent të ndërkombëtarëve. Nuk ka PSS aty? Pse e dinti se çfarë lloj organizmi së brendshme është protesta? Ja ke bë analizë aty se çfarë Po ne s'po i bëjmë vetin këtyre që në parlament do t'i bëjmë aty që bëjmë protesta. Se deri mund të jetë socialist protestues, socialistë jo, të gjithë analistët sot, socialistët janë qenë të kënaqura. Sot në çdo studio televizive apo dhe kudo që i kemi parë për protestën, askush nuk del me dhe të zotohet që kjo është tërësisht e pastër. Pash ata ishin ca me autobuza, ja pas ke bëu analizat. Erdhë ca me autobuza nga Greqia dhe xhupa. Ajo që ne këtu mbrojmë. Erdhë ca me xhupa nga Greqia me autobuza, me xhupa. Me xhupa nga Greqia. Edhe tha Zvërnecio. Zvërnecio për asë më Zvërnecio. Problematika që ata kanë dalë të artjarë të lojnë aty. Dilë një televizor edhe analizon të nuk dalim themi që ja kemi bërë analizat protestës dhe e dim që aty brenda s'ka as ndikimet tuaja, as ndikimet Sorosit dhe as se kur ishte puna për të dalë dhe për të thënë që e dhjetë autobuza ta herë 50, 4.000, 2.000, 3.000 dalua këtu ta në Maminas se kur erdi diskursi që një tavdheu Më lër një sekond. Kur doli diskutimi që i numëronin 8 autobuza. Mos e bëj që sharake se lavdrova, mos e bëj që sharake se lavdrova, tani dëgjoj. E kemi këtu, kur dolëm dhe tham që gjithë qeveria është e Sorosit, do ta zhdukim Sorosin, e ngritëm si retorik, ty të pëlqeu. Kushta? Partia Demokratike pra. Ai ishin ata që e ngritën këtë. Po për këtë po diskutojmë pra. Po se këto opozit kemi. E kanë dhënë në grada Sorosit Berishën akoma, e kupton apo jo? Kemi se Asaliani nuk e doni ju. Asaliani nuk e doni. Po jo pra jo nuk e doni. Se kur doli si alternativë Asaliani. Ka preshtu para Asaliani se ka preshtu alternativë doni ju. Ti je i qartë, ka preshtu para mu. Ka preshtu para. Edhe Asaliani ka preshtu ty. Ka preshtu para. Nuk e duan se Nuk ka preshtu para. Se Basha përjashtoi, Salat përjashtoi, Salianit ka përjashtuar tash gjë ka i diçka që tani këtu një alternativë ne do ta pranojmë se këto alternativa kemi, nuk do t'i marrim nga përfaqësues nga Izraeli, se po i morëm dhe përfaqësues nga Izraeli do thosh se megjithatë sot shoqata berberëve do të ne opozitën dashuri për ty. Opozitën me shqiptarët ishin protestë. Zë Dervishi tjetër e parë qëndrimet e opozitës e takon këtë çështje. Është e pa barabartë, domethënë të bësh debat me njerëz që marrin energjinë protestës. E shkarkojnë në se më rregullon energjinë. Shiko, ka disa zëra, domethënë që ti do të thuaj që çfarë është strategjia në të rast se deputetja Zhupa flet për ligjin e zonave të mbrojtura, amendimin, rikthimin siç ka qenë Belind Kelliçi,
ndaj kryeministrit dhe asaj çfarë ndodhi në Zvërnec. Një pjesë gjithashtu e deputetëve të Partisë Demokratike kanë qenë edhe pjesë e protestës. Janë pjesë e protestës. Pra ka një lloj, si thua, siç ka një lloj kakofoni zërash në protestë dhe shumë llojshmëri interesash, edhe opozita po shfaqet pak a shumë, po reflekton këtë lloj, si thua, ndërthurje të një historie që edhe jemi pro këtij projekti, edhe duam rrëzimin e Ramës, edhe duam ambientin, edhe mbështesim protestën. Pra ka një histori që opozitin e kanë nxjerrë në një dritë, si të themi, jo pozitive. Në sensin e energjisë së protestës, numrit protestuesve, të qëndrueshmërisë dhe të faktit që kanë të perceptuar si bashk në të njëjtin projekt, gjë që shtron dhe pyetjen e madhe që u ngrit tek këtu tek nevoja e investimeve të huaja. Dhe kryepyetja e madhe është kjo, domethënë sa investime të huaja kemi në Shqipëri. Dhe ose pse nuk kemi investime të huaja në Shqipëri. Kjo ka qenë një pyetje që kemi bërë përfaqësuesve të mazhorancës gjatë gjithë kohës që në studio që ku i keni investimet e mëdha këto vite qeverisje. Duam që ta ndërtojmë kapitalizmin me forcat tona. Çfarë çalon, domethënë që nuk bëhet fjalë thjesht për ta lëmë mënjan Zvërnecën që ka krizën e pronësisë, transparencës, të lejeve, të Po tre gjëra kërkon investitori: sigurinë, shpejtësinë dhe parashikueshmërinë. Po si dhe këto treja, e normale që nuk të vjej edhe të... Dhe po e larguam me barela, siç e kemi bërë në të shkuar me investitorë të mëdhenj serioz, pastaj përcjellim edhe një imazh të mirë për vendin. Pra, debati për investimet e huaja kërkon edhe përgjigjen